Mjeshtri i restaurimeve, piktori i njohur dhe studiuesi më i mirë i Onufrit në vendin ton, Mustafa Arapi, i shtruar prej disa ditësh në spitalin Shefqin Droqi, humbi betejën me COVID-19 në moshën 70 vjeçare. Vajza e tij, studiuesja Dorina Arapi, përmes një statusi të ndjerë dhe lajmin e kopshëm për familjen, miqtë dhe të afërmit që në ditët e vështira i qëndruan pranë. Të trishtë e cilësojnë këtë lajm miqtë e tij artistë si Ardian Devolli, Bashkim Zahaj, Frederik Stamati dhe Instituti Kombëtar i Trashëgimisë Kulturore. Për ta, kjo humbje e këtij personaliteti të pikasur në fushën e artit do të jetë e pazvendësueshme për trashëgimin kulturore shqiptare. Mustafa Arapi u lind në Tiranë, u diplomua në Akademinë e Arteve për Pikturë. Pas studimeve kontribuoi në Institutin e Monumenteve të Kulturës si restaurues i veprave të artit bizantin dhe si shef i sektorit të artit për disa vite, dha mësim si pedagog në Akademinë e Arteve dhe përpos artikujve studimor, ka nxjerrë në dritë qindra metra katrora freske. Ka restauruar ikona e tavane dekorative të kishave, si të gjithë shenjtorve në Imar, të Shën Thanasit në Karavasta, të Shën Kullit në Grabov, kishën e manastirit të Zvërnecit, pjesën qendrore të ikonobarcit të kishës së Evangjelizmos të Kalas Beratit, veprat e Onufrit, Qipriotit, Çetirve, Zografëve, banesa tradicionale, kisha, afreske dhe ikona.